Dy aksidente automobilistike kanë ndodhur në rajonin e Gjakovit gjatë ditës së sotme, njëri në fshatin Moglic ku janë përfshirë dy vetura. Dy personat e lënduar nga ky aksident janë dërguar dhe janë në emergjencë në spitalin e përgjithshëm Isogreza. Dr. Gjo Komani tha se të lënduarit janë mirë dhe gjendja tyre shëndetësore është jashtë rrezikut për jetën. Rreth orës 9:30 kanë mbritur këtu dy persona, njëri në moshë matre, kushte tjetri në moshë mesatare ashtu. Lëndimet konsiderohen të lehta për arsye se njëri është shuar në shtëpi, kurse një tjetri është në ekzaminim ende. Jashtë rrezikut për jetë. Aksidentin e ka konfirmuar dhe drejtoria rajonale e policisë në Gjakov, ku përmes një komunikate kanë thënë se aksidentin ka ndodhur në ora 8:55 në mëngjes dhe hetimet për shkaktarin e këtij aksidenti janë duke kryer nga njësia trafikut rajonal. Një aksident tjetër ka ndodhur në rrugën Bujaroka, ku një furgon dyshohet se ka goditur një biciklist dhe nuk ka lëndime të rënda. Rasti është duke u hetuar nga njësia trafikut rajonal në Gjakov.